edhe pse mban prej një kohe të gjatë detyrën e presidentit të Italisë, Giorgio Napolitano, është kthyer në Shqipëri pas 17 vjetësh, ku është pritur në një ceremoni shtetërore. Presidenti Napolitano është prej bindur se Shqipëria do të fitojë kauzën e integrimit në Bashkimin Evropian dhe siguroi se drejt kësaj fitoreje në krah do të ketë Italinë. Vogliamo continuare a fare l'avvocato dell'Albania. Do të vazhdojmë të bëjmë avokatin për Shqipërinë. Dhe gjëja e rëndësishme për një avokat është që të mos humbasim kauzën tonë. Jemi të bindur se do ta fitojmë dhe kauzën që Shqipëria të hyjë në Bashkimin Evropian. Për ta bërë rrugën integruese më të lehtë nga një ish europarlamentar, vjen kjo këshill. Vlerësoj si të rëndësishëm bashkëpunimin mes forcave politike. Është rëndësishme që ky bashkim të jetë një kartë vizitë me të cilën Shqipëria të prezantohet në institucionet europiane. Diventi parte del biglietto da visita con cui l'Albania si presenta alle istituzioni europee. Nga ana e tij, kreu i shtetit shqiptar Bujan Nishani tha se Shqipëria do të përmbush të gjitha reformat integruese. Ne konsiderojmë statusin e vendit kandidat si stacionin e radhës të një rruge e cila do të kërkojë reformat më tejshme, shumë të thella dhe të plota, sidomos për sa i përket sundimit ligjit, në mënyrë që të përgatitemi për hapjen e bisedimeve të pranimit. Ne jemi shumë të vendosur për të bërë një ndryshim thelbësor në këtë fushë. Agenda e kreut të shtetit italian vijoi me takimin me kreun e qeverisë shqiptare Edi Rama. Në bisedën prej afro 60 minutash, Edi Rama tha se Italia mbetet një partner kyç i Shqipërisë në sektorin ekonomik dhe ishte pikërisht kjo arsyeja pse ai ndërmori disa vizita në Itali me fokus rritjen e shkëmbimeve tregtare dhe shtimin e investimeve italiane në vendin tonë. Më pas në Pallatin e Brigadave presidenti italian u dekorua nga homologu Bujar Nishani me dekoratën e flamurit kombëtar. Kjo ceremoni mblodhi bashkë krerët e shtetit shqiptar, presidenti Nishani, kryeparlamentarin Meta, kryeministrin Rama dhe liderin e opozitës Lulzim Basha. Edhe pse pranë njëri tjetrit kryeministri Edi Rama dhe kreu i PD-s Lulzim Basha nuk u pan të shtrëngonin duart.